panajir të rëndësishëm. Kemi diskutuar këtu me drejtoresin e shoqatës botuese, zotin Numeri, për kur Shqipëria mori ftesën për të shkuar në panajirin e Librit në Torino, si vend i ftuar, do të ketë një vend të rëndësishëm atje, me sa na tha zoti Numeri, dhe ti do të jesh një nga shkrimtarët që do të përfaqësojë Shqipërinë në panajirin e Librit në Torino. Si ndihesh për këtë që do të jesh për krajmrave të rëndësishëm të letërsisë shqiptare dhe botërore atje? Si ndihem, sigurisht është knasi, është një hap i mirë, po themi, le të themi karrierën time letrare, është një skenë ditoze, një skenë e madhe, sigurisht një vitrinë botërore e Librit, duke pas parasysh që në atë panajir marrin pjesë edhe emra shumë të mëdhej. Shkrimtarë botërorë si Julian Barnes, Fernando Aramburo janë shkrimtarë cilët kanë botuar, kanë fituar çmime shumë prestigjioze. Unë kam marrë një ftesë dhe jam përfshirë në listën e shkrimtarëve të rinë përfaqësues Shqipërisë në panajirin e Kamzës, në panajirin e Torinos. Ja, flasim për panajirin, nuk ka rëndësi. Dua ta theksoj këtë gjë sepse aty ka dalë një listë me emra dhe në fakt emrat kanë qenë të ndarë sipas moshës, sipas karrierës etj. Unë jam ftuar si shkrimtar i ri për të përfaqësuar letërsinë e re shqipe. Dhe vetëm këtë lloj përfasimi do të bëj. Kështu që të gjithë ata që mendojnë se jeni kanë sjellë më të mirët edhe më shkrimtarët më të mirë etj. Siç është bërë edhe zhurma rrjetet sociale, le të rinë qet, gjenit vazhdojnë të jenë gjeni, le të flenë qet, ne nuk ua marrim gjenialitetin. Ne shkojmë përfaqësojmë veten, letërsinë tonë vogël edhe kaq.